Në përpjesë ndryshme të Kosovës ka zhvillime. Për shembull tek kufiri i përreth Stogut andej ishte parë një patrullim i ushtarëve të KFOR-it, po ashtu tek Ura mbi lumin Ibër kemi parë rritjen pak të numrit të KFOR-it herë-herë. Pastaj së fundmi vinin informacionet që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës 100 ushtarë shtesë do i bashkangjiten kontingjentit amerikan, kurse nga Gjermania plot 200. Për diskutuar rreth situatës sigurisë në vend, në studio kanë ftuar dy mysafir, Izmir Zeka, ish zëvendës ministri i punës brendshme, mirë se erdhët, si dhe Herula Tërnava, ekspert i sigurisë. Që nëse jeni ekspert i kësaj fushë, po e nisim kështu. Pse 200 ushtarë Gjerman, 100 Amerikan të shtohen në kontingentin e KFOR-it? A është kaq serioze situata në Kosovë në aspektin e sigurisë? Po me qenë se KFOR-i o pjesë përbërëse NATO-s e cilë e garanton sovranitetin e Kosovës, ata i kanë dhënat e tyre se sa numër duhet mi pas ushtarë dhe veti. E sidomos të e pas parasysh që edhe atje ka ndrime, disa shkojnë pushime, disa tjera tjera, por marën për tërsi situatën në cilën tani po gjindemi, e sidomos aktivitetet e fundit, na japin me dyshu ato që po dyshojmë gjithë, që situata mund të jetë në luhatje siper, po me gjithë ate për hirë të provojave dhe të garancave edhe bohen publike këto, që me i kuptu edhe tjertë kundërshtarë të qështjeve të sigurisë, sa i përket Kosovës, që të rinë ma urtë edhe të rinë ma rehatë, sepse në bikëshyren këtë venë dhe garancat jënë të forta prej Amerikës edhe Amerika do të bënë që mos, që të arruj këtë qësi këtë rati sigurisë në Kosovë. A mund tjetë në fakt të paktën edhe për të reguar atë seriozitetin që ka KFOR-i ndaj situatës e sigurisë në Kosovë, që në momentet e para që mund të ketë ndë një shkëndi për diçka negative, që të regojnë që ne jemi këtu dhe mund të shtojmë numërin nga qastin qast për aqë sa është e nevojshme? Mund të jetë edhe kjo. Mund të jetë, po me gjithate KFOR-i nuk punon prej momentin në moment. Ka një farë agende, një farë plani, ka informacionet. Dhe gjithçka që ka bënë KFOR-i, i bënë në kuadrat një sistemi strukturum. Dhe edhe prezenca dhe ardhja këtyre njëve paralajmërume. Ka pas edhe në të kaluarën që në shtuar numri, pasaj është paksuar prapë? Ashtë të KFOR-i, ose misionet të qoftë të NATO-s dhe të KB-s janë standarde të regull të profesionale që ata duke i pasur krejt parasysh, pas andaj bajnë veprime. Pa nuk mendoj që Kosova është në një shkallë që farë edhe ka nere ekspozohet, këtu tek ne në Kosovë, po edhe të tjerët, për shkak se aspekti sigurisë është qështje e KFOR-it. Nuk është gjërësa është KFOR-i këtu, atërë, së po them, po, mi gjitha të garancionet janë matë sigurta. Edhe pse, ne duhet kemi kujdes dhe veçantë relacionet, raportet me fuqit dhe mëdha, respektisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me NATO në me këto, një ruajtje dhe një farë përveç që ruajtjes dënë edhe mirë mbajtje këtyre raporteve. Një trend zhvillim është, ka pak ditë që ishte dhe një emër shumë i njohur i inteligencës amerikane prajtë e Kosovë. Mendoj që ma shumë vizita që janë tralla, nivellet tila tralla janë, jo vetëm Kosovë, qoftë në Sërbi që ishte dhe në Bosnje, po dhe në vendet të tjera janë shumë tralla, tralla ku shefi CIA-s viziton një vend, për ne i rast specifik. Po, mi gjithate, unë e kam thënë edhe ma herët edhe sot, mendoj që shefi CIA-s ka bartë mesaj në Kosovë, dhe jo vetëm. Për të kuptuar gjithë liderit politikë, se përveç që kanë probleme tjera, botërore, lufta Ruso-Ukrajna, se pasane lindjën e mesme tjera e tjera, me gjitha të kryenësia nga njere e jona dhe liderve tanë, për të bëve primet të cilat kanë erë bërë në deshe dhe me disa zhvillime në rajon, bje fjalla mund të vinë edhe njerës të tilë, po edhe të bartin. Mesajji i ti kryesor mendoj që ka qenën i shefi CIA-s që kategorë që këtu e kemi një ambasador,
Kemi një njeri që përfaqëson shtetin, Shtetet e Bashkuara Amerikës, dhe ky përveç se përfaqëson janë qëndrimet tona. Prandaj edhe duhet respektohet. Duhet respektohet. Natyrisht duhet përmend një prej informacionit fundit që vije nga Rusia. Në fakt, ky shtet është duke paralajmëruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës për rreziqet eventuale të cilat janë për luftën e tretë botërore. Ata e akuzojnë Perëndimin se është duke luajtur me zjarrin, duke menduar që të furnizojë Ukrainën me raketa dhe rrezet gjata veprime që mund t'i përdorë më pas ajo nga shteti i tyre në brenda territorit rus. Kievi ka kërkuar pra në mënyrë të përsëritur nga aleatët që këtë furnizim me këto, dhe tani është ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov, ai i cili po kërkon, po thotë që Perëndimi po kërkon të lashe vet dhe ka paralajmëruar drejt për drejt Shtetet e Bashkuara të Amerikës për mundësitë e një lufte të tretë botërore që nuk do të kufizohej sipas Lavrov në Evropë. Amerikanët thotë i lidhin pamodyshe bisedat për një luftë të tretë botërore si diçka që Zoti na ruajt. Nëse ndodh do të prek ekskluzivisht Evropën, shtoi ai për Sky News, pra ka transmetuar Sky News. Sigurisht një informacion më të kompletuar rreth kësaj, një kronik do ta kemi në edicionin lajmeve të orës 20, por me kaq sa lexuam, do të thotë këto gërvishin thojza ndërmjet Rusisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sikur që njëra tjetrën po mundohet që ta friksoj në lidhje me një luftë shumë të madhe, siç po potencohet lufte të tretë botërore. Po tani në këto rrethana, kur po udhëheqet kjo luftë permanente prej mes Rusisë dhe Ukrainës, e sidomos kur nis kjo luftë, Rusia premtoi që mbrana një javë ditë dhe ka me kry këtë luftë dhe ka me okupu të tërë teritorin e Ukrainës, e me që tash e mbi 2 vjet e gjysmë, po vazhdojnë e ajo luftë, tani edhe Rusijës ju kanë kriju dyshimet se nashti do të psej debakl e në këtë luft, të cilën normal që si në gjdo luft e tjera, edhe ata të cilët e udhëheqin luftë, sidomos ata që jënë, si në këtë rast Ukraina, i kanë do miqë dhe që i ndihmojnë edhe ju gjindërnë. Normal që edhe vetë që kjo Serbia që është me Rusinë, sa po mund pishet armë, armatim Ukrajinës. Prandaj, këto lojna, këto lufta speciale që zhvillohen në këto kohra, i shfrytëzojnë gjithkush në favor të vetin. Tash Ukraina i ka gjetë metodat edhe rrugët e veta edhe formën e mënyrën që shtetet demokratike, krye pse jo edhe me Amerikën, pi ndihmojnë, sikur që edhe vetë Rusia i ka miqtë e vetë që i ndihmojnë e tjerë. Prandaj, krejt kjo, nashti do t'i kthehet Rusis me bumerang. Tani, kur e sheket psim Rusia nga një Ukrajinë që dikur e ka pas edhe shtetë vla, na djetë edhe në do të nishin që kjo Ukrajina ka sulmue në Macedoni forca tonat e tjera, e tani ka qëfar ndryshimi, qëfar dalimi, me zvetit ashtë luftojnë. Krejt kjo situatë imponohet Rusis tash me u kërsnu se dhjetë që Rusia ka bombë atomike, por kanë edhe të tjerat. Edhe Hitleri, kure ka udhëhesh luftën e dytë botërore, kure ka sulmuar Rusinë, si ka pas dhe rrethana parasysh, sidomos kohën e acarin e lartë që ka qenë atë kohë dhe që i kanë shku disfavor, si u kanë gri krejt ato nafte ato që kanë qenë edhe si shkake ka humbat luftë atëherë. Edhe këtu tash po ndodhin dosane që gjithkush nuk i ka pas parasyshe dhe mund me ndodhë që Rusia si Rusi me psu debakl, ose pa knashtësit që jënë të kriju, se numër i madhë i ushtarve, rësë që pëjvrahen, e sidomos që tash i Ukraina disa qindra kilometra ka sulmue brenda teritorit Rusisë dhe popullate tërë ju kanë shpërngull tu ikin e për Evropën, në për qytete matë vdha, si Moskve, tjera. Prandaj, tash Putini e sheh kitë rezikun që për rezikohet edhe jetë atina, sepse të gjithë njerës të të mbrana që jetojnë që i kanë hupë ushtarët e vetë, fëmijët e vetë, e dikush e ka hupë një fëmijë aty, nuk o veç a i fëmijë numër një, pa a i me qinda mija që në ra ushtarë, ata kanë me qinda mija familje, ata bojnë miliona. Pra ndaj ato për kënërsi që po shpërdohen e që po pelujnë rolin e vetë, tash mujnë t'i kthehen Putinit në bumerang dhe Putinit mund të pësoj nashti edhe nga vetë mbërëndësia e njerëzve vetë që të kryjnë e akte të nalin këtë luft apo diqka. Që kam pasur në të kaluar në raste. Edhe neve në kujtohet, sidomos, në dhejt e kënej kur ilë shumë punën, kur këshumë probleme me Serbinë,
çfarë inflacion, dikush kush po neke e merr ke rrugën një muaj ditë se s'mi kemi bleni një çfarë inflacioni tash bëret rën në Rusi e krejt këto. Krejt këto e luajnë ato rolet e veta që tash po i ngushtohet shumë mënyra rruga e asaj që se ka pas para pamë Putini që mund t'i sjell kjo luftë. Me qenë se tash po i sjell tash normal që thash çdo shtet i ka miqtë e vet në momente kriza e diçka. E tash mbas i ndihmojnë, paska kujtu Rusia veç Rusisë do të mi ndihmu. Qenë në këtë situatë, prandaj edhe po bën do aktivitete, e vetëmi dikush që i gjendet pranë Evropës është Serbia. Po megjithatë edhe çka Serbi pishetar. Po e qartë. Ukrainës. Sa mund të jetë situata serioze për këtë theme jo paralajmërim, po një lloj kërcënimi që e bën Rusia ndaj Shteteve Bashkuara të Amerikës, sepse me ta e kanë kryesisht me ta. Pra, thotë që Amerika po rrezikon një luftë të rritë botërore. Nuk është e sëllit. Lufta politike, fuqive ma, ka ekzistuar ka here. Dhe tash veç janë dalë gjëra në skenë dhe duken ma shesha zi. Pas andaj, përveç kësaj, na, shika, nuk ka që dikush që mund të parashikoj ju, një moment. Ju e dinë edhe në luftën e parë, batë në orë edhe dytën, për një, si me thonën, një akt, ose një, që ka bo një njeri, një atentat, ka pëlsit lufta e parë botërore, e dyta. Ka konfliktet hapura për moment. Po tash është një rrethon krej tjetër, unë mendoj se ndoshta nuk dakordojmë shumë që Rusia mund tjetë në atë nivelin e rënjës e saj, atë nivelin që ne shpeshe mendojmë Kosovë, po jo vetëm. Tash nuk përndalim të diplomacit, se diplomacit edhe bojnë politikën, pak edhe për opinion. Po, me gjitha te, une kam gjithmon një frikë që fundi i kësaj lufte, që do mos ruso-ukrajnase, do të kryoj një rend të ri i botëror, dhe kjo rend i ri i botëror, në këtë rend të ri i botëror, mësë shumë të mund të pësojnë vendet e vogla, fuqit shtetet e vogla. Ato do të abartin një farforme, do të rrezikohen mësë shumë të. Kusë të, përket luftës, që një luftë e tretë botënore, nuk kam një bindje, pasi edhe fuqit e mëdha e lujnë të rriqe më sëpkut, dhe nga qkallë sa për me friku njëri tjetrin. Po, me gjithate, nuk e mendoj, përshka këse janë edhe shumë faktor tjerë, Rusia nuk ashtë në nivellin e përgaditjes për të hy, për të përbalë, pasi kemi një aliancë gjërë krejt dhe Shtetet Bashkuarat Amerikës, po me gjithate ajo do të tentoj deni në fund të merë për asa mundet. Andaj e them në raportin tash Kosovë, luftat andaj, ne duhet mirë me punte e shtëpisë. Po, me gjithate, nuk jemi ndo një faktor që ne ndryshojmë politikat amerikane, as nuk jemi faktor që ndryshojmë politikat botërore, po është mirë politika kosovare të ndjek rrugën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po, e qarve, se a me ndonin që mund të ketë ndonin interes Rusia që të njësë konflikt brënda Kosovës? Është këtë normale. Këtë normale është me Rusia me pagu njerëz, me investu njerëz, me ndezë edhe një zjarë. Për shkak se veç Siria, Shteteve të Bashkuarat Amerikës, dhe vetë tushtarve, dhe vetë lufta tjetër në tjera vende, ku duhet të kyqet Shqipëria, një farforme mendon që e dopson vetë fuqinë mështarake. Po, mi gjithate, shikuar në tërsi Balkanin tash. Shikuar dhe Serbinë, që nuk ka ndonjë indikacion përveç se ma shumë marketingut ose luftës politike, diplomatike që e bërë Serbia. Serbia nuk është sot. Unë dhe si historian mund t'ju vlatë. Në aspektin historik, Serbia i ka lujtë lojrat në këtë mënyrë ka here për të përfituar. Për të përfituar në momentet caktuar, si është rasti tash. Rusia është vllau i madh i Serbisë dhe këtë nuk ka çka e mshihet, këtë e dinë gjithë. Po mirë edhe Kosova në kiktor korelacione. Kosova duhet gjindet dhe të veproj matur. Nuk du të provokoj, nuk të bëhet asë gjë, të cilat një farforme i kryojmë një problemeve të vetës. Po e referohet që në zhvillimet e fundit në bi urë?
Natyrisht që duhet kemi kujdes, bashkëpunimi duhet jetë I ngushtë me shtetet e bashkurat Amerikës. Duhet jetë I ngushtë. Nuk ka çështje më, nuk ka çështje, si me thonën, një patriotizmi pa frerë. Një patriotizmi që ne mund ta bëjmë brenda territorit. Nuk ka popujt vegjël, duhet me kuptu edhe shqiptarët edhe tjerët, që mund mbijetojnë në aspektin e sigurisë nëse se kanë një aleancë me fuqitë e mëdha. Kjo edhe historia ka treguar, e tregon edhe sotmja, edhe nesërmja. Kjo është një standardi jo I shkruar, po me gjithatë që ndodhë. Pra ndaj e them me përgjësit plot që duhet kemi, ne duhet mështetemi dhe një kosisht veprimet, ne jam që... Koordinim me... Po, edhe veprimet bon... Po? Unë e veç deshte me thonë një fjallë shkurt, se konfliktet e vogla, si rrasin që për thënë jo Kosova, jo Bosna, kështu, nuk mujnë me kriju e luft të redë bëtërore. Ato konflikte egzistojnë që prej 99-ës e knej. Gjithë jemë konfliktna. Si do mësë 24 shtatori invazioni që u bënë dhe I Kosovës e krejtë e tjera, tjera. Luft të redë bëtërore mënë kur drejt për zrejt balafaqon fuqit e bëdha, si kur Amerika, Rusia krejtë. Dheri të ajo mund me ardhë, s'ka diqka dhe gjithë kjo botë, jo veshtë të treta, po kanë me ardhë në rrenë, mas disa qinda vjetëve, sepse vetë njerëzimi që dalojnë prej tjera gjallesav I kryen ato farkushte dhe paknashtie dhe luhta, gjithë kush dënë me marë primatin e gjithë shkafit. Pra ndaj, gjithë ato ka me pasë rëzikë për do lufta botërore, por në këtë rast, luften e vendosin fuqit e bëdha botërore, Amerika, Kina, Rusia. Na mujna me konë fitilin dezis I dishkafit, pion dëvëje gjevleq. Këtu për momentin, garantën e në qitë Kosovë kanë NATO-ja, këfori është pjesë përbarës e NATO-s, dhe ardhja e vetë njeriut ma transeshëm shërbimit sekret të Amerikës që erdhë, edhe në Bosë edhe në Kosovë, erdhë sepse edhe në Bosë e si ju tha, na ju kemi kryua si shtetë të tilë që fare jeni, tri pjesë. Pjesa Kroate, pjesa Bosnjake, pjesa Serbe. Por, me marveshin e Daytonit, pa vendos na, ju zgodin më dajt, edhe u pa reagimi edhe I këti... Dodik, minuta Dodik. Që u shqetsua dhe I ndroj krejt qëndrimet e veta krejt. Një gjatë të tilë, edhe është bo biseda me ndryshme me Vučićin, me Besabes edhe me kryetaren tone, me kryeministrin, që... Ata e din që të mbujnë avish me supozu që ka kanë folë, por me gjitha te ju kanë dhonë fakte, argumente që na ju qëndrojmë pranë edhe kjo situatë e në zhvillim e siper edhe qeshtja e urës është proces që I ka me ardhë. Apo zbehet lufta për hapin e urës tash? Lufta në fojza, natyre. Ajo ka mu zbehet se nuk mund me ndodhë një luft për një ure cila është midis të Kosovës, midis një qytetit madhë Kosovës që dikur së kanë dy komuna, po konë veç një komune Mitrovice, mas luftës që ato ndikimit ato lojna që si ka kuptu dikosh, hajde të dajmë për të mire në kështu, që I kënë tash këto probleme. Ajo, mon me ndodhë veç, edhe ajo ka me uzgjedh, jo largë, sepse më t'jo dasht me uzgjedh, që është 2016 në konë marveshja krejt e kryjnë, po tani lindën do konflikte, lindën do aso, do mas marveshja e tjera tjera, edhe ajo ka me ardhë shpejt, me u kryjnë të ardhëmën, si kur që u kryjnë punë e dinarit, punë e bankav, cërbis, punë e targave, veturave, tjera, e patent shoferve, tjera, tjera, që u harun ato senë. Po ta shoku qitë pak që tu, ta mu arrit do qëllime tjera politike, për ndryshe dhe kjo ka me u zgjellë, po krejt këto I zgjellën mas miri fuqit e mdo, veturore, sidomos, në këtë rast Amerika, na dohet me konë, Fatlume edhe mirë njës Amerikës që nga ka... E qarë, zë të zeka, pse me ndoni që është aktualizuar kjo qështja e hapjës o urës fundmi nga qëria e Kosovës? E të nërë është problem... Kishte kopa u për... Problem këtë qeveri me parashiku. Dhe për një përvojësime, është problem se veprimet nga njëre, nëse I shikan nga një kandë, shihen nga njëre se bënë ma shumë për vota, për elektorat. Nëse shikan anën të drejten, që është këjtë legjitime, hapja urës është mizeria e shekullin 21 më stapët, po me gjithat e gjithmonë unë them që gjdo veprim I koordinuar
ju edhe është interes I vetë perspektivës kosovare. Ura mund dhe të hapet, por nëse krijohen probleme, pasandaj ka kosto. Ka kosto. Sa e çështje mos sot nesër dhe të hapet. Nuk mund mbetet një farë getoj aty dhe mos lejohen qytetarët ose veturat kalojnë. Po nga një rrethonat aktuale, rrethonat tani, dhe kur kemi një luft, po thuaj se një luft në të naontë, Alla popullor që po them, është atje lufta Izraelit atje. Pas andaj, si pas informacionet që I kam une, edhe si pas bindje sime, ata nuk dojnë që të ketë ndo një grimës probleme për një për qështje krejt periferike, spaku si pas tyre, sepse kur kemi luftat mëdhaja, problemet mëdhaja, krizat mëdhaja, me gjithatë këto krizat e vogla, nga dioptrija e fuqive të mëdha nuk shihen si duhet. Po, edhe një diçka duhet të themë, hapur. Nuk është Kosova, nuk e ka tretmanin Kosova në raport me Amerikën që që ka pas para 4-5 vite. Se se ka? Përse ka tashë nuk do të hyje, pse nuk do të ndalem, po zakonisht, po flasë me politikën, jo me qytetarët e Republikës Kosovës. Pa nuk e ka raportet. Neve me shtetë dhe bashkurat Amerikës asë një veprim nuk është bo pa koordinim me ta. Dhe prej 99 dhe këndaju nuk di në ka dalë keq kur jemi koordinim. Kur jemi koordinu, normalisht, sidomos me shtetë dhe bashkurat dhe mbretërinë angleze. Tash, ne mund të flasmi, tash se jemi të lirë, e kemi komoditetin, flasmi fjalë të mëdha, patriotizëm, patetizëm e çka dush, dhe qesim edhe gjoksim për para, po veç që duhet këtë konsiderat se ne jemi një vend I vogël, duhet ruajmë sovranitetin, po sovraniteti popujve të vegjël ruhet gjithmonë kur I ke aleat. Shikon e Palestinën. Palestina është shtetë herët, është ka lezu pak. Palestina është shumë herët, po shikoni që ka pëndohë. Shikoni pse gjithë kjo përkraje për Izraelin. Pse është gjithë kjo përkraje, kur shijet se qëfarë ka ndohë. Dhe diplomacia krejtë botënore dhe evropiane, po thuaj se në shumic veprimet e Izraelit I përkraje. Kusa atje kemi mos të hytash, ndodhin vrasje atje. Ma të rështë, do të besëm e një. E kemi një luft, janë gjera ma komplekse se ne sa I bisedojmë këtu. Se ne sa flasmi mjedi një Kosovë, këtu të një Kosovë që jemi, dhe pasandej ne mundohemi ndoshta dhe t'ju të regojmë edhe se si duhet veprojmë të tjerët. Kjo është gabimi maj malë që mund tjetë, mund t'i ndodhë Kosovës. Kosova duhet jetë një fjalinë nëse më lejonë. Kosova duhet veproj në, si me thonë, në harmoni edhe me qëndrimet e soja, po edhe me qëndrimet e politikës së vendeve për krase. Jo shumë e thjeshtë. Kështu ka ndohë dhe para 100 vjetë, edhe para 200, nuk është e sotit kjo histori, asë nuk o kjo politikë, asë diplomaci e sotit, edhe para 200 viteve, kështu ka ndohë. Tjetër, çështja që ne para 100 viteve, kemi mëndu pak më ndryshe, nuk ka qenë rezoni se që është duhet, dhe kemi mbet pushtuar dhe 99-ën. E qarë, në pjesën veriore të vendit, a është situata dukshëm e përmirësuar kove të fundit, si që po preklamohet natyrisht edhe nga politika, për edhe nga qeveria, por edhe nga disa persona që I kemi pasur këtu në studio, apo gjithmonë është në fije të një perit hold, themi ashtu, që mund të këtë rëzicje eventuale? Ta një situatë e ta nishme, përputhet me këtës që apethoni jo. Siguria ta shoshtë kritë ndryshen, favoritonin, sepse atje janë të zhvillue ligjet edhe kushtetuta Kosovës, si një do pjesë tjetër të Kosovës. Unë I pajtona pjesërisht me kolegun, po me gjitha te, po themë se edhe që I më përëngjan politika pak, që I jo kështu mësë me konë politika amerikane për krase, thoj me kryetarës apo kryeministit, që ata që sjenë për përshmeri, dita si kështë në zonë ishë ndru. Dhe s'duhet fort drojmë se me njësë ashtu duhet me lëshu me I krejt për I këtujt, sepse mësë përna gjona e me keqja. Na jemë për momentin në
përputhshmëri me ato që ka thojnë Amerikanët. Edhe zgjedhjet e arshme që kanë me ndodhë, ja ka me fitu republikantë, ja demokratia. Na s'duhet fort mu vrëngosër atë asaj, kush do të fitoj. Nuk vendosë asë në Amerikë, vetëm një njeri për fatin e shumë shteteve të Evropës apo të botës e tjera tjera. Atë janë institucionet tjera, pentagonet tjera tjera që vendosin edhe bine dhe jetësojnë ato vendimet, qëndrimet aty në institucionet shtetërore të mëdhatë botë. Për andaj, na duhet gjithë të jemi për përshmëri edhe në harmoni me Amerikantë. Saj për ketë asaj në veri që e botë pytje, në edhe kam edhe momentalisht se kam punu gjatë polici, sidomos e në Akademi Policorë që krejta jo policia kanë kryu ato akademi të regullta, kur janë kohën deri 90-ën aty, edhe jenë edhe sëda asaj dite të vepru andej, kom kontakte, ditë për ditë mjoftojnë, të regojnë. Shumë banor jenë matë kënaqën, banor sërpov e kom fjallin, në veri jenë shumë matë kënaqën që i qitash në ato pjesë, pjecojnë ligjet policia shqiptare. Që dikur para 2 vjetëve jenë konë polici sërbe. E ata e pas kanë qenë gjithën komandën e Vučićit, që për para se kanë pranu këta tonë dhe jenë levdu që ashtu që gati pa e kalu edhe në ato pjesë verjut, pashku kur mi bu. E ta është deri në kufit, ku kufizohëm me kufit e sërbis, zhvillohen ato ligje, jetësohen ato ligje, policia jo një krymë pundë e përdeqme, rrëdhë 60% popullatën sërbë kanë marë patentë shoferë, lene, njëftimit Kosovës, i kanë regjistru veturat e tjera. Pra ndaj po shihet një lirije e tëra ashtu e perafruar që edhe vetat apo deklaronë, si mas po foli, si mas bisedav që i kanë me ata ishë kolegë të mi. E përmendet edhe presidentin e Serbisë Vučićin, në fakt pas 2 dite do të pres një emër të madhë politikës evropiane, në Beograd do të shkoj prezidenti i Francës Emmanuel Macron, në fakt nëse këthemi vetëm pak para disa javësh, themi ashtu ishte pikrisht Franca që i kërkonte Serbisë të nxjerrë para drejtësisë akterët e sulmit terrorist në Banjsk. Tani me 29 dhe 30 Macron do të qëndroj në Beograd. A mund të kemi një lloj trysnie, ta themi kështu, franceze që mos të neglizhohet ajo kërkesë e madhe që Franca ja bëri Vučićit? Gjithsesi se do të ndodhë ajo. Sepse Franca në të kaluarën, po edhe tash mund thuhet në këtë luftën e fundit 99-ën, me gjithat edhe që është pjesë e NATO-s e shumë shtetë e tjera, me gjithat e pak ju ka nejtë ma ofër sërbe. Edhe i ka u thejë që dhe tash është në përputhshmëri që reagimi i Francës ke që nëse lëshohet ura, unë do t'i tërjeku forcët tona preja t'i teritorit e tjera e tjera. Nuk do thotë kjo diçka kërstim për neve, po me gjithat e është një vërejtje që zbonë mugutin, diçka që përmendimin tam duhet na mos mugut. Po me gjithat e po vjenë, si kur që i ardhë njerëju i rëndësishëm, i shërbimeve sekretit Amerikës, tash edhe aj po vjenë edhe po dënë me ju thonë gjona që duhet me ndodhë. Sidomos dërzimi i Radhiqiqit, që ka qenë ajsulm, pa dole i para gjyqit, pa dhonë logari për atë sulm, në teritorit Kosovës, nuk mund më rëhatu e situata në përgjësi. E dyta, është marveshja e Ohrit, që nëse arrit marveshja, duhet ajo marveshja më jetësu. Së mund me thonë për më dhe më dora Vučići, si kur që po thëte nuk mujme në shku në ato marveshja. Ato janë lojnë atë thmive që që... Po, Vučićit më dha, sidomos këtë rast, që e Franca, mike e fortë e Serbisë, por edhe është Evropë, sepse është NATO me Gjermonije, me gjitha shtetë më si përmeni, ata dojnë një herë për gjithmonë mi dhonë fundë kësaj punë dhe ata, po dojnë masi ke, po thëmë, njeri i pari shërbimit sekret Amerikanë, tash edhe Macroni po dojnë me ardhë, me ju të rru krejt ato që ka duhet me ndërmarë Serbia me bo, edhe me jetësu ato qëndrime, ato vendime pozitive që janë pozitive për Evropën e për gjithë teritorë. Në fakt janë paralemruar edhe disa marveshën nga Serbia që do të nënshkruhen mes Serbisë dhe Francës, a mund të kemi kusht, themi ashtu që të intensifikohet kapja e autorve të sulmit të Banjskës, përfshirë edhe Milan Radojčić, me ato marveshët të cilat do të nënshkruhen bilaterale? Është një që... Kemi shumë shkurt kohën të lutëm. Po, është një për Serbinë privilegjë që vjen presidenti i Francës.
domethënë arritura më e madhe për një për Serbinë është veç prezenca. Nuk do të hyj në detaje se çka do të bisedojnë. Por duhet kuptuar që politika evropiane dhe botërore gradualisht ka ndryshuar raport me Serbinë. Nuk është ajo para. Në të mirë të Serbisë? Në të mirë. Nuk është ajo para edhe 15 vite. Ne mund të lasim çka dojmë. Tash marrveshje të ndryshme mund të shkruhen, mund të bilaterale, se zakonisht presidentët, kryeministrat kur shkojnë bojnë marrveshje të ndryshme, që këto nuk mund të ti them se çfarë, ti di po, megjithatë arritura më e madhe e Serbisë është vetë prezenca e një presidenti francez. E çështja e Radojçiqit e të tjerëve ka më zgjat ende, ka më zgjat, ka presion jetë jashtëzakonshëm, po gjithsesi ai nuk kthehet në Kosovë, nuk i bie institucionave të Kosovës. E çfarë do të mbetet shifët nëse do të ketë rikërkesë të Macronit lidhur me arrestimin e aktorëve të sulmit?